Vazhdojnë të dy të izoluar në rulo dhe bëjnë shqiponjën. Edhe ne i urojmë gjithë shqiptarëve që gëzuar festat, edhe duke qenë se Ketrina është shqiptare e Kosovës, du të them që Shqipëria dhe Kosova do jenë gjithmonë bashkë dhe janë bashkume. Gëzuar gjithëve, gjithë shqiptarëve. Po ndërkohë, Gridi, a vlen kjo gjë vërtet për ju të dy? Po, është. Po. A jeni bashkuar vërtet në ato orë izolime? Ja ka vlet, faktikisht. Kemi komuniku bashk, jemi sqaru. Unë mendoj që i sqaru në gjonën. Deri okay. Diku i kemi sqaru, pak të në... Qëndrimi juaj aty është shoqëruar me kamera, kështu që do ta zbulojmë edhe ne kur të jetë momenti se çfarë është sqaruar, çfarë keni biseduar. Ndërkohë dua të flas me Ketrinën. Ketrina, si ndihesh? Mirë, ti? As pa keq. Shqer. Ndihet festa aty me Gridin? Po. Atmosfera shumë e mirë. Po çfarë po bëni ju për të festuar 28 nëntorin? Ne siç e shef, edhe pjesa e flokëve është kuqezi, veshja është kuqezi, nuk patëm mundësi dalim faktikisht, na e sollën brenda. Po pini dhe storm? Ne thjesht nuk kemi atë shpatën e Skënderbeut që ka blenduni. Është bukur. Thjesht po komunikojmë, po bëjmë gallata, po i keni sheshuar gjërat mes njëri tjetrit. Ishte rastësi që u bët bashkë, po ju shërbeu, them. Edhe rastësia, edhe kjo dita e festave, u mlodhën gjitha bashkë. Bukur. Se nuk do kishte kuptim, do më thonë që të paktën sot debatoshim, zjeshim, është shumë e pa kuptim, se te ke fundit jemi shqiptarë, jemi njerës, gabojmë, edhe mendoj që është arsyshme që në herë të reflektojmë. Ok, Gride, ju të dy të vazhdojnë të qëndroni të izoluar në burgun e Përputhen, ndërkohë ne do të vazhdojmë, sa keq për ju që s'do të mund të bëheni pjesë e këngës që tani do të na përshëndes regjia. Kemi një përshëndetje nga regjia për ne në studio dhe për gjithë ju që na ndiqni. Ne në studio 28 nëntori na ka gjetur të përçar. Sa shumë gjëra mund të zbulohen nga kjo valle që shkoi gabim. Kush nuk shkoi te kush? Sa shumë stepeshim për të shkuar te gocat? Pse keni përfunduar në këtë pikë?
Unë blodhë këtu një këshili vogër, që a diskutonit pes njëri tjetë? Kusht do drejton të valen? Ha? Jo, unë së diskuton valen. Unë po përgëzoj e redionin. Po. A po përjetojmë një krizë, mes të gjithve? Hmm? Ndoshtë. Mirë, jo. S'na ka gjetur mirë, nuk na ka gjetur mirë, më vjen keq ta them. Pyet Rebekën, pyet Rebekën. Ja, ja. Aldo harrove flamurin. Aldo ndeti me Gentin, e Peklea. Jo, i ku atje. Po Andrea me këndë. Jo, bën një flamur patjetër. Ne po bënim një flamur. Po, ishim shumë për. O Meg, me kë shkoi Andrea të kërcente? Andrea ka shkuar tek Gerta. Gerta me Enadën apo me Klea? Me Johnin, Gerta me Johnin. Ah, Gerta me Johnin, po. Andrea kërceu. Hmm? U kënaqë. U kënaqë? Po, po, ta bëndë një... Po, shumë ka shumë ka ke kërtyre. Ua, po cigari ja bëndë vetë. Shpejt u lodhe, ama. Ne, e kisha për vallën. O, Rebeka, po lodhet shpejt, a një kemi kuptuar këtë gjën. Tjera, po ti, Rebeka, ja, Rebeka e hodhi kunjën e vetë, Andrea lodhet shpejt, e kemi kuptuar këtë gjë. Ku e kuptoj? Rebeka, po gjo. Si kuptoni këto gjëra kështu? Sa gjë? Se gjë? Nga fjalët e Andrea. Rebeka, jo nga fjalët. Të paktën, kur ti merr një vendim dhe thua unë si njeriu do të flas më, po të paktën vazhdo me jetën tënde. Jo, nuk e vazhduar Rebeka. Si s'kam vazhduar? Ti po rrije e vetmuar te karrija jote. Unë u qova me... Unë qova dhe po rrije kështu, s'po prisje një shoqërues, por në fakt nuk e kishe, ishte një kërcim pak i sikletshëm, ti nuk doje t'isha aty në ato momente, ose doje t'isha me dikë tjetër. Jo, me ki do doja t'isha më energjike, po... Po, pse ku... Përqimi... Ku mbi energjia? Po, umbi se se erdi njëri që do bëjon. Cilin prisje të vinta? Erdi Redioni, po, mirë, po, Redioni nuk kërcim të shumë. Nuk po kërcej sa akoma s'po ndalin emocionin. Mirë, atë pas kemi një punë shumë të madhe, mendoj që kemi kaluar shumë kohë duke diskutuar disa drama në këtë program që patjetër duhet i preknim, por ndërkohë kemi elefantin në dhomë dhe po sillemi sikur nuk e shikojmë. Në fakt ai është këtu në mesin ton. Do t'i kthehemi atij elefanti? Prisi Albin. Apo doni ta bëjmë tani? Prisi Albin. Po se kam, çfarë do bëj? Mendon që Albi do të shkarë te ty? Po. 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 Se s'është Katrina. Të mungon Albi ty Rebeka? Shumë. Po. Po. Ke folur me Albin? Po. Qa ke folur? Si është? Aq. Si ishte? Mirë. Pa të ishte marmalli për ty? Nuk e di. Duhet të pyesësh atë. A të tha diçka? Jo. A do një të ndalemi pak të kjo? A më the që s'kam vajt para. Kam vajt para, pra. Kec për para. Po. E di e shoh, po më duket pak si një mënyrë e jotja për një hakmarrje e ftohtë. Jo. Ja. Jaku, çfarë mendonte? Për Rebekën dhe Andrea. Rebekën dhe Andrea. Ose dhe për Rebekën dhe Albin, ti e di, nëse mendon se Albin nuk është më shumë të flasësh për Rebekën dhe Albin, kështu që nuk dua të flas për Albin se nuk është këtu. Po për Rebeka dhe Andrea unë mendoj që do ketë një ribashkim, por do duhet edhe pak kohë, ose do duhet që Andrea të bëjë një hap ose të kuptojë diçka nga mesazhet që Rebeka donte t'i jepte, ose mesazhet e tërthorta që Rebeka i jep atij vazhdimisht. Është shpejt për të folur. Por ai si kupton? Si për shembull, Andrea lodhet shpejt. Pra Andrea është një njerëz që heq dorë dhe kur i vë vetes një pikë synim, mbasi shef disa vështirësi, kthehet prapë në shtëpi sepse është shumë i lodhur që ta shkojë ta çojë rrugën deri në fund. Nuk ka qenë rruga që është shkurtër për mos të lodhur unë në fakt. 2 muaj s'më duket edhe aq e gjatë. Mua më duket pak e gjatë. Atëherë standardet tona për vështirësinë edhe për jetëgjatësinë që kanë shumë të ndryshme. Ajo është e bukur se jemi njerëz të ndryshëm. Si? Ajo është e bukur se jemi gjithë njerëz të ndryshëm. Po. Andrea, sa është kohë zgjatja? Kjo ndryshueshmëria. Një sekond vetëm të lutem. Kjo ndryshueshmëria të bën që të qëndrosh vetëm, jo me njeriu që do ose që pretendon që do ose që ka deklaruar që do ose që ke shprehur bashkë me gjithë ato letra dhe poezi që ke shumë pranë afër zemrës. Ndërkohë e ke larg zemrës, larg. Andrea që shkon te Gerta, Zhako. Andrea shkon sepse dëshiron të shkojë te Gerta, shkon sepse Andrea u përqendrua 2 muaj te Rebeka dhe tani që Rebeka i vuri bllokad si Angela Merkel që është, ka vendosur që të shoh mundësi të reja për veten e vet, se pyet vetveten ose ka vendosur në pikpyetje rolin e tij në këtë emision, duke parë që ka qenë i derdhur komplet e Rebeka. Lexon pak dëshpërim të ka lëvizja Andreas që shkon drejt Gertës.
Jo, nuk lexoj pak dëshpërim, lexoj pak si një dëshirë për t'i thënë Rebekës që I'm okay, unë nuk jam i mërzitur, unë nuk po bëj viktimë, dhe unë kam mundësi, mundësi të reja. Jo, dhe vërtet, nga një herë unë mendoj se unë me Rebekën jemi okay. Më thënë se cili ka. Jo, unë ju pash juve sot në mëngjes. Do të thënë mua më pëlqen shumë ti dhe më pëlqen shumë edhe Rebeka. Dhe kuptoj që ju të dy keni një simpati për njëri tjetrin dhe keni vështirësi në komunikim. Dhe vështirësia në komunikim ndodh edhe për shkak të kontestit në të cilin neve jemi. Ti ke te ty kanë shumë dikim komentet dhe ajo çka e bën Rebekën të mërzitet është kjo metoda shumë e hollë që ke ti për të përdorur situatën për të viktimizuar dhe për ta nxjerrë atë në një situatë jo fort të mirë, për ta nxjerrë pak agresive, për ta nxjerrë sikur ajo të refuzon, për ta nxjerrë si të pasigurt, për ta nxjerrë sikur nuk e ka të qartë situatën. Një ditë që ju pashte Grimi, kur ishim të gjithë bashkë, mënyra se si ajo reagoi kur hyre ti dhe mënyra se si ti reagove dhe ajo djersa që kishe në dorë tregojnë emocionin që këti ende. Po ajo buzqeshi dhe e vuri re më një herë që Andrea hyri në dhomë, ndonse ishte me kurriz. Andrea që e pa u emocionua dhe mendoi në kokën e vet se ja lexova që tani duhet ikit i flas, që mos mendoj që un jam i mërzitur dhe që ne të kemi një marrëdhënie të qetë dhe që të vazhdoj komunikimin midis nesh dhe ashtu me ato trupin e pakontrolluar se kshu i bën lëvizet i pak të pakontrolluara, i zgjati dorën një herë mua dhe pastaj asaj dhe dora vet ishte komplet me djerë se qyllosur dhe kishte shumë siklet po e menaxhoja atë sikletin dhe e çoi deri në fund dhe vazhdoi kështu me nonshalant sikur asgjë midis tyre nuk ishte ndodhur, sikur ne nuk kemi 4 javë që bisedojmë marrëdhënien midis tyre. 8 javë ndjes dhe në mënyrë magjike për 2 ditë gjithë ato letra, gjithë ajo arushi, gjithë ajo mërzia, gjithë ajo ishin zhdukur dhe unë nuk e besoj se o gënjen tani o ka gënjur më përpara dhe duke parë që nuk mendoj që ka gënjur më përpara se i kam dhier të vërtet të dy, mendoj që ka qenë një mënyrë për të rizbuluar ose për të sjell një formë, një dukje të re të vetes së vet, po gjithmonë duke i treguar Rebekës që unë nuk jam dhe aq i mërzitur dhe unë nuk po bëj viktimën, unë po vazhdoj përpara. Ndërkohë Rebeka që është vajzë, thotë unë të refuzova, po unë të dhash disa arsye pse të refuzova. Dhe unë nuk është që të refuzova ty, po refuzova mënyrën se si ti u solle me mua. Ajo çka duhet të bësh ti tani është të vishte unë dhe të kthehesh dhe të më kërkosh falje dhe të bësh një lloj mea culpa. Këto kuptoj unë. Mbaruat? E vërtet. Po, por ti nuk e ke për një replikë. Jam dhe unë. Nuk kam kohë për një replikë. Jo, nuk e ke për një replikë. Andrea, jam dhe unë. Arion, nëse ke diçka shumë të shkurtër se duhet të ishte e paplanifikuar. E di, po ishte një ndryrje e paplanifikuar kjo. Shumë shkurt, s'po them që fare. Jo, ma thuaj diçka do ma thuash. Asgjë. Ha marrën tani. Un kam xhan shumë edhe Andrean, kam xhan edhe Rebekën. Rebeka këtë situatë kishte parë një muaj para, 2 muaj para. Ne të tjerët jo. Duke e përfshirë dhe protagonistin. Mm-hmm. Arion, faleminderit. Mirë. Po unë s'kam kohë për një replikë. Në një moment tjetër jo fare. Në një moment tjetër do t'i kthehemi historisë tuaj që me siguri nuk do të jetë fare këtë javë, por Andrea ndërkohë të këshilloj diçka. Sa po vuan ai? Më ke dërguar një ushtrim me njerëz që më shkruajnë për të justifikuar ty. Është e njëjta gjë që ti pretendon të ndodhë edhe në këtë program. Kjo është strategjia jote, por unë nuk do të bie pre. Më vjen keq, më vjen keq. Do të rikthehemi programit. Ajo që do të bëjmë tani është ndjekim ato që lam për gjysmë dje. Takimin e Aldos dhe të Enadës. Por para se të shkojmë tek pjesa e dytë e takimit, sepse të parën e zauruam, kemi një anoncim. Digital feston muajin e kombit dhe javët e fundit, të tjera surpriza vijnë për të gjithë. Përfitoni nga oferta Black Week me akoma më shumë ulje çmimesh deri në 40%. Nxitoni deri më 30 nëntor në çdo pikëshitje digital ose online në digital.al. Ndjekim çfarë ka ndodhur në pjesën e dytë të takimit të Aldos dhe Enadës. Në studio the që do ka kontaktuar ishe dashura. Atëra, si që thash, dhe shumë bukur e the, që me ka kontaktuar, nuk e kam kontaktuar e para. I ke kësi përgjigje. Dhe e dyta. I ke kësi përgjigje. Duro pak. Çdo marrëdhënie, mbi të gjitha është një marrëdhënie njerëzore. Pastaj vjen një marrëdhënie dashurie shoqërore dhe gjitha. Ma e për të shikoj jërë për kuriositet, të mos e shikoj këtë. Ma e nxirë jërë telefonin kot. Si kot? Ti shikoj, ha ti shikoj se pejgjë nuk mban. Po kot, për kuriositet.
Kuriozitet apo është mos besim? Kuriozitet. Se unë da të ndërtoj një mardhënje... Kuriozitet. Në baza besimi. Dakor. Që të kuptosh, që saj drejt jam. Balse shifti. Mordua. Ku? Në WhatsApp, në Instagram, ku ke fërë? Kontrollohet që atë duash. Si ka emrin? Eleni. Apo ta kërkoj të... I ke bërë blok, apo jo? Dali. Të thash e shkuara, po ti së mbeson. Mos i ke bërë blok para takimit, re? O jo. Pse s'ndel mua? S'bej blok, e shikon? Dali, në WhatsApp. Aldo, me sa Face ID e ke? Mi 20. Jam i mistershëm. Sa rob ta kontrollojnë telefonin që mban 20 Face ID? Hmm? Sa rob ta kontrollojnë që e mban? Asni. Nese, se u kuptua, do me thënë. Së është nevoja ta shikoj fare. E vesh sa po i ullë shanset vetës. Unë së është do t'hapja bisedë, në kotë për kuriozitet. Je gjelozit jene, Ada? Ma, fut kotë tanë një gjeloze. Ta kemi parë gjeloze, thot. Apo bëjtë për përgjithsi. Jo, unë për shikoj që e shumë gjeloze. Jo, mos ja po thiesh e maskon atë gjelozin. Ashtu mba e dorën. Qa po bëndë? Tu. A, të lutem mos... Tu. Pjese të raditës dhe kjo? Ndesh nga trova buste tua me buste gotës. Pëshim ishte largë, ishim largë. Se e kisha mënjen vend tjetër për ndaj. Te gota e kisha. Se pashu që e kisha mënjen te gota. Kje dhe shumë atë pikturën të la? Qa më rika gjafër? Du mos u afro mërë shok, mos e shiko. Mërë shok. Shpreje. Për që ti më bërët e dora. Ndu? Ha, s'ke ku e shikon? Ndë dhe shikoj më vonë. Një sekundë, për pëshik. Se më duke se e bërë pisë këtu akrëpër. Ku bërë a pisë në të? Hmm? Ku bërë a pisë? Hajtë ta. Qërë kërë? Të rritë anë i bëllë. Gjore si kërë. Si kjetosa. Ke bërë një zemrë mua mu këtu, të këmëza. Do thëmë këtë ka e në ardhe, ka bërë në ardhe. Sa të dhja, sa të dalë që ty do e fshish. Se ke ka i besim që unë do bërë. Më dhe laja të faqe, më bërë një koroniza të. Kjo i bjesh faqa e majtë. Ta. Dhe unë i bjesh e do të le dhe ty një zemrë. Te i djasta? Te faqa i djasta. Sa të kam në afer. Më ke më nëzo. Qa ke? Kam turp. Që ke nëzifur? Nga vera. Nga vera? Po. A i qëtë Ronaldo? Se ti nuk e pash. Uff. Që jemi takimin tjetër? Në qofë se do ketë një takim tjetër. Sigurisht do ketë. Edhe pas më zjodhi ti do të zjodhëm.